Tash me siguri keni dëgjuar se është shumë e shëndetshme për trupin kur e filloni ditën me një got ujë. Është një zakon që praktikohet veçanërisht nga femrat japoneze dhe ka rezultuar shumë i dobishëm. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Uji nga trupi humbet gjatë ditës në mënyra të ndryshme përmes sekretimit në urinë, djersitjes, por edhe proceseve të tjera në trup. Kjo është arsyeja pse është e rëndësishme të kompenzoni ujin e humbur gjatë ditës dhe mënyra më e mirë për ta bërë këtë është të filloni ditën duke pirë ujë. Sapo zgjohen, grat japoneze pinë gjysmë litri ujë me stomaku mbosh. Ky është një zakon që u sjell atyre lëkurë pa të meta dhe porcelani. Trupi largon toksinat, përmirëson pamjen e lëkurës, përmirëson lëkurën dhe metabolizmin. Flokët bëhen të shëndritshëm dhe kilogramët shkrihen e njëkohësisht forcon imunitetin. Çfarë ndodh në organizëm kur mëngjesin e nisni me gjysmë litri ujë në stomak mbosh? Ju e nisni ditën plot energji. Metabolizmi është i përshpejtuar, flokët tuaj do të jenë më pak të yndyrshëm, lëkura është më e bukur dhe më e butë, do të bini në peshë.